Dhjetra fëmijë të rritur të tjerë të helmuar kërkuan ndihmë në spitalin e Krujës, dyshohet se ndotja erdhi nga kanabisi ose stanët e baktive. Në dy vjetorin e tërmetit, qeveria do të shpërndaj 1050 shtëpi të reja, prioritet për familjet në nevojë, të tjerë do t'i marrin banesat me short. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë antarësim të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, mbështetje edhe nisma e Ballkanit të hapur. Mirëdita zonja dhe zotrin, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Rreth 150 persona të tjerë u paraqitën në orët e fundit në spitalin e Krujës për të marrë ndihmë mjekësore. Ata kishin të njëjtat simptoma të helmimit që dyshohet se u shkaktua nga ndotja ujit. Ndërkohë gjithë qyteti vazhdon të jetë pa ujë derisa të zbulohet shkaku i kontaminimit. Numri i qytetarëve që paraqiten pranë spitalit të Krujës me simptoma të ndryshme të helmimit vazhdon të shënojë rritje. Orët e fundit kanë marrë ndihmë mjekësore rreth 150 banor, fëmijë dhe të rritur. Pasi janë mjekuar, ata janë larguar më pas drejt banesave të tyre. Deri më tani raportohet për afro 500 qytetarë të helmuar. Spitali ka ndaluar hyrjen e medjave në ambientet e brendshme, ku krahas rojeve private këtë të mërkur pati prani të shtuar edhe të uniformave blu. Bashkia, spitali, por edhe ujësjellësi, të kontaktuar nga Vizion Plus lidhur me situatën e krijuar, shmangën reagimet duke mos dhënë asnjë informacion për ecurinë e situatës. Nga ana tjetër, të gjithë banorët e rrethit Kruj prej dy ditësh po përballen me mungesën e ujit. Ata thonë se jetesa në këto kushte është edhe vështirë, ndërsa akuzojnë instancat vendore për neglizhim të situatës. Për pi kam blejt, për t'lajen, bo plaçkat grumull kërit. Unë si më laga dërë ka 4 ditë, unë s'kam ujë me paj, jë për mula. Hajde shive kë shpaja sa plaçka jenë bo. Do të bojnë e gjellë, e si do t'ja bëjmë, ka mund tjetër na vjedhin paret, ujtin e pak ujë, ujë s'kina ka 4 ditë. Që bon 5 milion euro t'u sielësit. Që i vjedhen, na prun tubat e bulqis ata të kromit, e në naftës ati poshtë, e në vjedhen milionat. Është problem punë më dhëtë. është keq farë. Si pas banorëve, kjo është hera e tretë që paraqiten në spital me shenja helmimi. E gjithë situata, thon ata, ka ardhur si rjedhoj e ujësjellësi të ri të inauguruar në muajin mars të këtij viti. Ndërhyrja në rjet nga trafikantët për parcelat me kanabis mund të ketë sjellë ndotjen e ujit në Kruj. Prokuroria po heton edhe përzierjen e ujrave me mbetjet e një stani për shkak të rreshjeve të shipit. Prokuroria e Krujës nis hetimet mbi helmimin e afro 500 qytetarëve në Kruj nga konsumimi i ujit të pishëm. Dosja është regjistruar pranë organit të akuzës dhe po hetohet për ndotje të ujrave me pasojë shëndetin e qytetarëve. Hetuesit mblodhën provat për të zbuluar se çfarë shkaktoi prezencën e theksuar të amoniakut në depozitat e ujit. Burime për Vizion Plus pohuan se një nga pistat e hetimit lidhet me parcelat me kanabis që mund të jenë në malësinë e Krujës, ku trafikantët mund të kenë ndërhyrë në rrjet duke shkaktuar dëmtime dhe përpasoj edhe ndotjen e tubacioneve. Një tjetër pistë është ajo e ndotjes nga bagëtit. Kjo pasi në afërsi të ujësjellësit ndodhet një stan. Prokuroria dyshon se pas rreshjeve të shiut mundet që papastërtitë e stanit të kenë ndotur ujin e pishëm duke helmuar qindra qytetarë. Dyshimet shtohen pasi edhe 3 muaj më parë shumë njerëz janë paraqitur në spital me të njëjtat shqetësime. 1000 apartamente për familjet e dëmtuara nga tërmeti dy viteve më parë do të ndahen në muajin nëntor, lajmin e bëri të ditur zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, sipas të cilit të parat përfitojnë kategoritë në nevojë. Në prag të dy vjetorit të tërmetit tragjik të 26 nëntorit, qeveria ka gati mbi 1000 apartamente dhe njësi banimi për të shpërndarë për banorët e prekur. Numri 2 i qeverisë Arben Ahmetaj njoftoi se nëntori do të jetë një muaj intensiv dhe se shpërndarja e banesave do të nis pas datës 20 nëntor. Në periudhën midis datës 20 dhe 26 nëntor do të shpërndahen gati 1050 apartamente dhe njësi individuale. Ndërkohë që deri tani janë shpërndar vetëm nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në
përgjegjësi të bashkive, pra janë shpërndar gati 1100 njësi individuale dhe janë dhënë gati mbi 800 grante për DS4 për familjet e dëmtuara nga tërmeti. Por si do të ndahen këto shtëpi? Dy janë rrugët që do të ndiqen për banorët që marrin apartamentet e premtuara. Trajtohen kryesisht familjet me ndihmë ekonomike, familjet me nëna kryefamiliare apo familje të policëve të vrar, pra është një kategori që ne jemi referuar si kategori prioritare dhe më në nevojë. Për këto familje praktikisht shpërndarja bëhet menjëherë, ndërsa për pjesën tjetër të familjeve shpërndarja do të bëhet me short publik. Pas përfundimit të mbledhjes së qeverisë, ministri i energjisë njoftoi dhe miratimin e garancisë për 10 miliard lekë për t'i dhënë mundësi OSHE-s të sigurojë furnizimin me energji të popullatës. Është marrë vendimi për ofrimin e garancisë sovrane për të vënë në dispozicion të sektorit energjetik 10 miliard lekë, të cilat do t'na krijojnë kushtet për të mbrojtur të gjithë fashën e abonentëve familjarë dhe ato të biznesit të vogël. Përmes të gjitha akteve ligjore, po krijojmë një mundësi për të arritur dhe për të siguruar këto sasi dhe sigurisht me kontratat gjata të cilat do të na japin mundësi për të pasur edhe çmime më të mira se sa ato që sot tregtohen në treg përmes bursave. Një herazi në mbledhjen e qeverisë është vendosur që dalja në tregje ndërkombëtare për të emetuar eurobondin të bëhet në javën e parë të nëntorit. Do të bëjmë me eurobondin dhe me vlerën e eurobondit. Presidenti Meta ka dhënë pëlqimin e tij pas kërkesës së Ministrisë së Financave për të emetuar eurobondin e 5, por kreu i shtetit kërkon më shumë transparencë për borxhin që mund të arrijë 700 milion euro, ku do të përdoren këto para, projektet që do të financohen dhe se si do të shlyhen huat e vjetra. Presidenti tërheq vëmendjen për faktin se Administrimi i Financave po bëhet me vendime të tilla të tipit urgjent. Qeveria ndërkohë do të dalë në tregjet e huaja në muajin nëntor duke argumentuar se vitin tjetër norma të interesit mund të rriten. Edhe sot, Komisioni Hetimor për zgjedhjet e 25 prillit nuk zhvilloi një mbledhje normale, palët debatuan për rentin e ditës e përpasoi socialistët braktisën sallën. Partia Demokratike ka depozituar në parlament kërkesën për ngritjen e një komisioni për reformën zgjedhore. Një vit pas marrëveshjes së 5 qershorit, opozita synon të nisë edhe një herë punën për kornizën ligjore të zgjedhjeve, duke përfshirë tek objekti i punës së komisionit edhe ndryshimet në kushtetut. Synimi PD-s është që reforma ecë paralelisht me hetimin e zgjedhjeve të 25 prillit, por komisioni hetimor për këtë çështje vazhdon të dështojë. Edhe sot demokratët e socialistët nuk arritën të binin dakord as për rentin e ditës, debat që çoi në largimin e Partisë Socialiste nga mbledhja. Jo, zotri, jemi në mbledhje komisioni. Jo, zoti Bardhi, vazhdoni me kërkesën tuaj, vazhdoni me kërkesën, ecni me kërkesën. Mos ju lutem, deputet, koleg, mos e ndërprisni kolegun se po ecën me kërkesën e tij. Zoti Gogo, zonja Gjulameti, ju lutem. Zoti Gogo, ulo. Mos ju konvil dot gojën, po ju kërkoj me shumë etik që të mos shkelni rregulloren dhe të lejoni kolegët të vazhdojnë. Zoti Bardhi, vazhdoni. Me largimin e socialistëve, kryetarin Keleda Libeja i vendosi të vazhdon të mbledhjen edhe pse i mungon të kuorumi. Ky ishte momenti kur nisi një tjetër debat mes opozitës dhe administratës së kuvendit nëse parlamenti duhet vazhdonte apo jo të transmetonte pamje për mediat. Drejtoresha e shërbimeve Lefteri Elleshi u përplas me kreun e komisionit Alibeaj, por ky urdhëroi nxjerrjen jashtë të saj nga shërbimet e gardës. Atëherë, nëse do të vazhdohet në këtë mënyrë, do të ketë një kallëzim penal për gjithë këmbë nga i pari deri në fundin. Zoti Çollaku, zoti Çollaku. Mos prish mbledhjen dilja, zoti Çollaku. Duhet dalësh jashtë jemi në kuvendin tuaj. O zonj, zonj, je duke shkelur totalisht ligjin. Do të çoj ndjekje penale ty dhe këto tjetër. Zoti Çollaku, vazhdo me kërkesën tuaj. Ndërmjet garda. Atëherë, zonja nuk është deputete, ju lutem nxirreni për jashtë. Garda. Kuvendi e ndërpreu sinjalin e komisionit e kryetari Alibeja e paralajmëroi se do të kallëzojë penalisht të gjithë punonjësit e kuvendit që vendosën të mos transmetonin komisionin për mediat.
Më pas antarët e opozitës në komisionin hetimor për zgjedhjet rreshtuan pa rregullsitë që sipas tyre pati në procesin e 25 prillit. Së vendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar deklaroi se Washingtoni dhe Brukseli do të bindin vendet skeptike për zjerimin drejt Ballkanit perëndimor. Ai dëroi që vëmendjen për politikanët që pengojnë dialogun, ndërsa shprehu mbështetjen për nismën e Ballkanit të hapur. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar gjatë fjalimit të tij në forumin e sigurisë në Beograd theksoi se në bashkëpunim me zyrtarët e Brukselit do të bindin vendet skeptike se zgjerimi i unionit nuk përbën rrezik. Duke filluar nga administrata ish presidentit amerikan Bill Clinton, SBA ka insistuar që të gjashtë vendet e Ballkanit perëndimor të bëhen shpejt pjesë e BE-s. Shumë vende kanë shënuar përparim të madh dhe shpresoj se së bashku me kolegët tanë evropian, do të kemi sukses të bindim antarët se ata nuk janë rrezik sa janë mundësi. Çdo shtet që është pjesë e Unionit është bërë më demokratik dhe më stabil. Kjo është ajo që ne duam për rajonin dhe shpresojmë të ndodhë shpejt. Një nga sfidat më të mëdha në rajon, sipas diplomatit amerikan, është se shumë politikanë nuk e kanë ndryshuar mënyrën e të menduarit, pasi ende po diskutohen për çështjet e viteve 90. Ne kemi nevojë për politikanë të përkushtuar të Bashkimit Evropian, por për fat të keq, kjo nuk është gjithmonë kështu. Shohim disa tendenca shqetësuese në përqendrimin e pushtetit në partitë politike dhe koncentrimin e mundësive ekonomike të njerëzit që janë të lidhur me partitë politike. Zhgënjimi më i madh mbetet tek fakti që shumë politikan kanë mbetur mbrapa me çështjet që kanë ndodhur në vitet 90 dhe ata nuk qëndrojnë tek realiteti që kjo është e ardhmja e Ballkanit perëndimor. Rajonit i duhen politikan të hapur për dialog, të cilët do të merren me çështjet të shekullit 21 dhe jo me probleme nga e kaluara. Zyrtari i lartë amerikan mbështeti edhe iniciativën Ballkani i hapur duke thënë se përfitimet ekonomike janë shumë të mëdha. Shtetet e bashkuara të Amerikës mbështesin çdo mundësi për integrimin ekonomik në Ballkanin perëndimor, qoftë përmes tregut të përbashkët rajonal apo nismës Ballkani hapur, asi përfitimet janë shumë të mëdha. Në fund, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit deklaroi se rajoni do të mund të llogarisë gjithmonë SBA-n si partnere. Gjykata e apelit në Shkodër la në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për dy shokët e Aldi Ramës, të riu që vrau oficerin e policisë së Lezhës, Sajmir Hoxha. Në seancën e zhvilluar këtë të mërkur, trupi i gjykuesë rrëzoi kërkesën e bërë nga Armando Marku dhe Kristian Sherri, të cilët kërkonin një masë më të butë. Dy të rinjtë akuzohen për veprën penale dhe moskallëzimin të krimit. Kjo pasi ditën e ngjarjes ata ndodheshin në makinë me autorin e krimit, 21-vjeçarin Aldi Rama. Ndryshimet në radhën dhe policisë përfshin edhe shefat e komisariatave të Tiranës, lëvizjet pritet të shpalle nga dritori përgjithshëm Gledis Nano, që i ka hapur rrugë dhe konkurseve për gradat në policinë e shtetit. Dritori përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano pritet që së shpejti të prezantoj drejtuesit të rinë të komisariatave të Tiranës. Burimet sqaruan për Vizion Plus se 6 komisariatet e kryeqytetit do të besojnë ndryshime në kuadër të luftës kundër krimit dhe rritjes së rezultateve në goditjen e grupeve të narkotrafikut. Në komisariatin numër 1 pritet të emërohet Bujar Mehmeti. Ai ka një karrierë të gjatë në polici duke shërbyer në drejtorinë e përgjithshme në krimet brenda familjes. Në komisariatin numër 2, një nga zonat më të nxehta të Tiranës, pritet të vendoset Edmond Pietri. Deri me tani ai ka punuar pranë drejtorisë së policisë së Durrësit me pozicion nën drejtor për krimin. Ndërsa frerët e komisariatit numër 3 priten që t'i marrë Altin Lila, i cili aktualisht është në krye të komisariatit numër 5 në Kamëz. Ndërsa Edmond Meshini do të shkojë në drejtorinë e përgjithshme në sektorin e dhunës në familje. Pranë komisariatit numër 4 pritet të emërohet Petrit Hala, drejtuesi aktual Agim Hoxha do të vendoset në sektorin e pastrimit të parave. Ndërsa komisariati numër 5 do të drejtohet nga Oliger Torba, i cili deri më tani ka qenë në krye të komisariatit numër 1. Sa i takon komisariatit numër 6 do të vijojë të drejtohet nga Alket Shatro. Të gjitha këto ndryshime vijnë në kohën kur Gledis Nano ka vendosur të rihap konkurset për gradën drejtuese. Pas një bllokimi 3-vjeçar, Nano duket se do të sjellë një imazh të ri për policinë e shtetit, duke i dhënë mundësinë edhe figurave të reja për të fituar gradën dhe të emërohen në pozicione drejtuese.
Në të gjitha qendrat shëndetësore në Tiranë kanë nisur edhe aplikimi I vaksinës kundër gripit sezonal, sipas mjekëve ajo mund të merret në të njëjtën ditë me njërën nga dozat e vaksinës kundër Covid. Nga shtuna 23 tetorit kanë nisur aplikimi I vaksinës kundër gripit sezonal në të gjitha qendrat shëndetësore. Mjekët thonë se kjo vaksin mund të bëhet në të njëjtën ditë me një nga injeksionet anti-Covid, ndërsa theksojnë se përveç grupeve të riskuara, duhet të vaksinohen edhe personeli shëndetësor, mësuesit apo uniformat blu. Në qendrën tonë shëndetësore që nga dita e shtunë ka filluar me vaksinimin e personelit dhe pastaj ka vijuar me vaksinimin e kategorive të popullatës që janë në risk për të bërë komplikacione nga virusi gripit, pacientë mbi 65 vjeç, ata që vuajnë nga sëmundje kronike apo sëmundje tumorale dhe gratë shtatzan. Vaksinat mund të administrohen të dyja në distancë të shkurtër kohore ose edhe në të njëjtën ditë, krye në krah të ndryshëm, secili prej injeksioneve nuk ka ndonjë kundërindikacion ose ndonjë reaksion të kryqëzuar. Është e rëndësishme të kryejnë vaksinat mësuesit, edukatorët, forcat e rendit, por edhe personat obez. Vetëm në qendrat shëndetësore numër 2 janë kryer më shumë se 200 injeksione, ndërsa mjekja tregon se janë vetë pacientët që kërkojnë të vaksinohen ashtu si çdo vit. Janë vaksinuar 220 pacient vetëm në qendrën tonë shëndetësore. Efektet anësore të vaksinave në shumicën e rasteve janë minimale, bëhet fjalë për dhimbje në vendin e injeksionit, një dobësi trupore, një temperaturë lehtë subfebrile, të gjitha janë simptoma të vetë kufizuara ose të menaxhueshme shumë lehtë nga ana simptomatike. Thuajse në të njëjtat ritme janë edhe qendrat e tjera shëndetësore, ndërsa bluzat e bardha apelojnë që edhe qytetarët e moshave të tjera që nuk e përfitojnë falas mund ta blejnë në farmaci dhe mund të vaksinohen për të mbrojtur. Prej dy ditësh të dënuarit në burgun e sigurisë lartë në Peqin kanë hyrë në grevurie sipas burimeve prang të institucionit të vuajtjes së dënimit. Mësohet se rreth 150 të dënuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore që ndodhen në godinën B kanë refuzuar ushqimin. Ata kërkojnë më shumë takime me familjarët, të cilët për shkak të masave anti-Covid janë të detyruar të njohin vetëm një herë në muaj. Në grev ndodhen edhe 20 të burgosur në burgun e Burrelit nga 70 që nisën protestën. Mësohet se të dënuarit pas së bisedimeve me drejtuesit e institucionit e kanë përqitur kërkesat e tyre drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe Ministrisë së Drejtësisë, ndërko ende nuk ka një reagim zyrtar. Pensionistët në Kosovë do të përfitojnë 100 euro shtesë për muaj nëntor nëse ndërsa do të dyfishohet edhe pagesa për ndihmën sociale për periudhën nëntor-dhjetor të këtij viti. Qeveria e Kosovës njoftoi se vendimi prek 320.000 familje me një kosto prej 30 milionë eurosh. Para mbledhjes së qeverisë, kryeministri Albin Kurti kërkoi qytetarëve të ruajnë qetësinë pasi do të ketë masa për të përballuar ngritjen e çmimeve të produkteve bazë. Viktori një orë gazmen të leka ka qelur në galerin FAB ekspozitën kaloj një grua, bëjt fjalë për 15 punime në vaj dhe 13 vizatime, të cilat I bashkon figura e gruas nudo. Kaloj një grua është ekspozita e radhës e piktorit gazmen të leka. Ajo vjen në vjeshtën e këtij viti ashtu si para 7 vitesh, kur ai nisi serinë e përvitshme të aktiviteteve personale. E ndërtuar nga 15 tablo në vaj dhe 13 vizatime, Leka vendos në qendër të saj figurën e gruas nudo në të gjitha format dhe për masat e saj. Në fakt është natyrshme që piktorët dhe figura e femrës nudo ka një kordon umbilikal. Pavarësisht se në Shqipëri kjo ka qenë një kordon që ka qenë I prerë dhe ka qenë I dëmtuar kohë pas kohë, dhe le të themi që piktorët dikur, para 90-s punoni fshehtas. Pas 90-s, nga që humbi ky lloj sensibiliteti, ky lloj praktike, u bë si e ndaluar në kokën e tyre. Ajo që bie në sy në këtë ekspozitë janë ngjyrat e tokës dhe mungesa e ngjyrës së kuqe. Për piktorin ajo është një ngjyrë që qëndron e fshehur nën lëkurën e errët të pikturës për të kulmuar në subjekte ta personazhe të duhur. Ky është edhe sensibiliteti im, sepse unë në përgjithësi duke duke marrë shumë me vizatimin, me grafikën, duke studiuar dhe si student me pikturën dhe me grafikën,
kam një lloj afiniteti me, si më thënë, me kontrastin, me të erdhën. Plus asaj personi që është edhe shenja ime dalluese, do thuash po mirë, femra nuk doja, nuk është se ka të bëjë shumë me këtë lloj dramaticiteti. Kjo është femra ime në kuptimin e, kjo është personazhi im. Ekspozita do të qëndrojë e hapur në galerin FAB deri më datë 12 nëntor. Ekipi e Skënderbeut në volejboll për femra synon të rikthejë titullin kampion në shtëpi pas 36 vitesh, deri më tani janë regjistruar 3 fitore dhe drejtuesit e klubit korçar besojnë se do të kenë sërish rezultate pozitive. Luan me zgjuarsi e kupton kundër titullin e fundit kampion Skënderbeu e fitoi në vitin e largët 1986 me trajner Pandi Gëlçi dhe me volejbolliste me emër si Eva Duni, Prenda Ismaili, Egla Miço, Brunilda Tasho dhe shumë të tjerë. Këto pamje i përkasin duelit të atërshëm Skënderbeu-Dinamo, përballja që i fali për vite me radhë emocionet të forta volejbollit shqiptar. Tatjana Marashi është njëra prej volejbollistëve të atyre viteve, ndërsa sot ajo qëndron në krye të klubit shumë sportësh korçar, me qëllimin e vetëm për të sjellë suksese të tjera në Korçë. Me emocione të papara për ta kthyer Skënderbeun jo vetëm sot për sot kampion, por shumë shpesh për ta parë në Kupat e Europës. Trajneri Besnik Lisha, shkodrani i njohur që i dha shumë volejbollit shqiptar, kërkon nga vajzat vetëm qetësi në lojë, pasi sipas tij nuk ka skuadër shqiptare ta ndalë për të shkuar drejt titullit kampion. Në qoftë se ata nuk bajnë blemje, nuk kanë shans në rrugë. Nuk kanë si një ekip më i mirë. Bajmë se vite më shumë, duke për çdo pozicion jena në më mirë se ata. Oj, nuk ka se si, ne kanë më shumë. Në 3 javët e para të këtij kampionati, Skënderbeu ka fituar 3-0 me Apolonin, Partizanin dhe Vllaznin, ndërsa këtë javë pret Barleti Volley. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.